Bar restaurant The Dream Park. Në rastin e festave të fund vitit, me 28 vjetor 2016, ora 20:00, organizon mbrëmje festive, ku marrin pjesë këngëtarët të një njohur, Suad Shaptafa, Adelina Marku, Bard Spaja, si dhe Zhade Tirona, në shoqërinë e grupit muzikor Trio 3, ku nuk do të mungojë dhe humori, hyrja familjare dhe e çift. Pije dhe ushime do të jenë pa limit. Shmimi biletës 2500 lekë të reja për person. Për informacion, kontaktoni në numrat e celularit të poshtuar. Biletat mund t'i gjeni pranë lokalit The Dream Park, që ndodhet në autostradën Shkodër-Lezhë, kilometri 15, te karburant Gega Oil, ose mund të kontaktoni në numrat e celularit të poshtuar. Gëzuar vitin e ri 2017 nga The Dream Park. Ju mirëpresim. Rej dashnis të bine gjoj, vetëm hua të vizdume të vetë, me jetu pa t'i shpomoj, dashnis fundit me ja gjetë. Rovis plaket, kur e vjene mosha, robi plaket, kur e tonë vetë. Si zes, bjondin e smere, sa dush të shesh me syrë.